Mirëmbrëma, mirëseqeni shikues të nderuar të emisionit Provita Sërish, jemi bashkë drejt për drejt dhe në këtë emision, siç ju kemi paralajmëruar edhe gjatë emisioneve të kaluar ose të fund vitit, edhe sonte do të flasim për atë se si po menaxhohet COVID-19 në për institucionet shëndetësore publike në vend. Radhën kësaj radhe ka prezantimi i punës, problemeve pse jo dhe problemet më të shpeshta të si të punëtorëve ashtu edhe të pacienteve që eventualisht përballen gjatë trajtimit të tyre në Institutin e Smundjeve për Mushkëri dhe Tuberkuloz, ndërkohë që në studio kemi menaxhuesin ose thonë më saktë drejtorin e këtij instituti Dr. Sead Zeynel, i cili jo vetëm që na pranoi ditën e hetë me ekipin ton, kameramanin ton Valon Kelmendin, por edhe sonte është drejt për drejt me ne dhe me ju, kuptohet që kuptohet të nderuar. Ndërkohë që Dr. Zeynel, faleminderit që ndatë kohë, erdhët sonte në Provita për të na informuar, sqaruar dhe pse jo, edhe ndoshta për të na këshilluar se si të përbadhemi edhe këto muaj, ashtu siç po thonë ca ekspert të huaj për të vendit me cilat të përbadhemi. Dhe me thënë edhe gjatë këtyre muajve me këtë pandemi, një vit e dy muaj, nëse nuk gaboj, jeni drejtor i këti instituti. Një muaj, pardon, një vit dhe pes muaj. Pak më shumë. Dhe me thënë, mund të thënë, mirëmbrëma të gjithëve, faleminderit për ftesën, misiu gjeta, normalisht, dhe me thënë, jemi gati dy vite si ballafaqohemi me pandemien. Dikun të në mars vitin 2020 u shpall pandemia. Ne si institut të mushkërive dhe tuberkulozit filluam me punë si COVID nga muaj nëntor 2020, do më thonë 15 muaj jemi në funksion si COVID Center. Dhe sfidat, ballafaqimet janë të lloj-llojshme. Normalisht në fillimin e kur erdha në postin e drejtorit të institutit, më ishte bërë si COVID Center në shërbim dhe ishte piku i valës së dytë. Pastaj, do me thonën, e radhës ishte valja e tretë, cila filloj dikun të muaj shkurt viti i kaluar, dhe normalisht zgjati dikun të tre muaj, ku e pritëm edhe valjen e katërt, varianti delta, do me thonë një variant me një patogeni, një vdekshmëri të lartë, muajin e gushtit, dhe tash jemi në një tjetër fazë të pandemijës, ku ballafaqohemi me në variantën Omikron, ku pasqyra, do me thonën, e situatës epidemiologike është edhe pak më ndryshe me karakteristikat e vetë. Drejtor, ne ditë më parë ishim bashkë me ekipin tonë në institutin, aty për çark para se të hymë, dhe me thëmë bëm një gjiro bashkë, në shqaruat krejt që ka funksionon në këtë institut, në ndërkohë ne e lusim edhe regjin që kohë pasko e leti publikon në sekuencat filmike të cilat i morëm, duke filluar nga pjesa e jashtme, është një COVID Center, por për atë se i trajtoni apo jo pacientët ose spaku i diagnostikoni edhe i kontroloni edhe pacientët tjerë, të ndalimi ne më vonë. Por tani e dim se është COVID Center dhe mjaftë kohë, dhe me thënë, të gjatë gjithë pandemisë, si kur kjo u bë COVID Center, këtu besoj se nuk i arrua, dhe me thënë, edhe pacientët tjerë që janë me smundje tjera të mushkrive, se nuk kemi ne vetëm tuberkulozin, por kemi edhe fibrozë qistike, shumë qka. Por tani, dhe me thënë, më intereson se si u menaxhua ky institut gjatë gjithë pandemisë, sa pacientë gjithsej i patët, kushtet në të cilat punoni, dhe me theks të veçan, tani më veqë pas 60 viteve apo 70 viteve që ekziston ky institut, dhe me thënë, ju erdhët dhe vendosët aty, dhe me thënë,
qendrën për pajisje me oksigjen në qendror, apo si bie ju në atë fjalorin mjekësor, si e bët këtë, dhe sa tani është kjo me rëndësi për një institut të këtij, se edhe sikur pa qenë COVID-19, gjendja është dashur, do me thë një klinikë e cila trajton aty pacientët me smundje të mushkrive, ta ketë, apo jo, nëse nuk gaboj? Në ditën e parë, të cilën asnjëra nuk do të haroj si drejtor menaxher i një COVID-qendre, sa pat filluar valja e dytë, instituti për TBC kishte më 50 pacienta, por nuk ishte pajisje me oksigjen qendror. Që këto pacienta, linja e parë e terapisë të tyre, posa që pacientat e rënduar, kërkojnë oksigjen në sasi të larta. Normalisht që ndërhyrja e parë ka qenën kyqen e institutit me pajisjen qendrore të oksigjenit. Regull, ne këto jemi tek ku po i shohim, këto jemi te ambulancat, ku nuk na la timi, tash për momentin e shihni rengenin tonë, disponojmë me rengenin ku e kemi shumë të domosdoshëm për diagnostifikimin e pneumonive, se vetë faktit që kemi COVID, e shohim se në çfarë gjendje radiologike është pneumonia e pacientëve të cilat duhet të pranohen, ose eventualisht të kthehen dhe të trajtohen në shtëpi. Këtu jemi më në laboratorin biokimik, ku i kemi pajisjet për analizat e gjakut. Këtu mund të shohim edhe pajisjet që si donacion na erdhën nga Agjensioni Turk i Republikës së Turqisë. Këtu është kjo kutje e vogël është ku mund t'i bëjmë edhe dedimera që para prakisht kishim shumë hargjime të cilët i bëjshim në qitrën klinik. Gjithashtu ende jemi në laboratorin biokimik. Është një institut që në kohën e vetë u ka menduar shumë mirë për trajtimin dhe diagnostifikimin e tuberkulozit dhe sëmundjet e mushkrive. Gjithashtu, instituti e ka edhe pjesën e shëndetit publik, pjesën preventive, ku ne e ndjekim tuberkulozin, i bëjmë statistikat e saj, pra i bëjmë përpjeket, programet për ta kontroluar tuberkulozin në vend dhe përgjithsinë në këtë qytet e kemi më të lartë sa i përket tuberkulozit. Por tash jemi në këtë pandemi të parë, COVID-i, më aktuale, edhe pse ne luftojmë edhe me këtë tjetërën pandemi, e heshtur, po ende është këtu, ende ekziston. Ashtu që, si që e patë... Unë do doja prapë, do ju ndërprej tani, vetëm për atë shkak që t'i shofim sekvencat filmika dhe në basta saj, ne kemi bashkë me shikuesit një pasqyrë se qëfar krejtë të do me thënë keni në atë një temi jashtë në... Tu jemi në parkën, tash kjo ndërtes është ndërtesa e mikrobiologjisë referente komptare, ku nga të gjithë shteti do me thonën ne jemi me përgjithsi më të lartë për diagnostifikim mikrobiologjik të tuberkulozit. Si që shikni, kjo është parku i gjelbërt i të cili mund të jetë në shumë gjendje më të mirë, po që se regulohet. Normal, këto e në ato ndërhyrje që shpresojmë se në basë mbarimit të pandemisë dhe dhëti krymë. Normalisht në kohën kër u kanë ndërtuar si spital për pacientët tuberkulozit, pacientët kanë pas mundësi të ata kënë një palët të gjerëbët. Këtu mund të shofim e fluorobusin me të cilin u pajis nga ai donacionin nga Agjensioni Turk Shtetëror dhe i vizitojmë fshatnat dhe institucionet të mbyllura për të bërë rengenet. Po tash edhe me atë donacionin, do me thonë, kemi mundësi edhe të zgjerojmë atë shërbimin, të marim gjakun, të marim sputum mostër biologike dhe pastaj në laboratorin tonë të kontrollojmë. Pra e sjellim shëndetin në... Më afër qytetarëve. Më afër qytetarit, edhe atë pikërisht në vendet rurale, ku janë në largësi të madhe prej, do me thonë, dispanzerit ose ordinancën më të afer. Momentalisht, ju pytam do këtë edhe atje, për normal për hirtë të shikuesve, disi nuk po funksionon momentalisht këj minibus për shkak të pandemis. Edhe për parkun nga se ne pam aty që ishi duke riparuar klinikën, pam, do me thonë, se rikonstruoheshte
në ca vende instituti, por ju thatë vetë, ma me rëndësi momentalisht e kenit flitni për atë se qëfar po bëni për pacientët, në qëfar kushte po i trajtoni, se të mereni momentalisht që ato kanë rëndësi edhe parku, ku tulemi për shemot, presim se kemi të bëjmë një klinikë, ku duhet do me thënë nëse ndë njerë dalim jashtë, mështë qimë renda pacientët i shofim se me smundje në gjitëse, por për edhe për këto do ndalimi më vonë, unë dëdoja do me thënë sincerisht shumë më shpeti kalojmë ca sekuenca filmike, që pastaj të ndalimi në qështjet më serioze për cilën besoj se do kemi qëfar të flasim. Këtu tashmo jemi në zonën e Gjelbër, por për sëri do me thënë shumë ofër zonës së kuqe. Këto e në hapsirat e punës të mutrave, të mjekve, ku do me thonë e kisha pa tjetër normalisht për shkoqë sigurista, shikojmë për balë e kemi reportin, zonën e kuqe, normalisht nuk do me thonë për te gjamit jemi, ku janë pacientat dhe regullë me gjithë janë, po, siguritetin bitë të gjitha, do me thonë normal këtu është edhe punkti për gjveshje, do me thonë vetë fakti për mu veshur edhe veshur do me thonë me pajisjet mbrojtëse është një akt i cili duhet të kryet shumë, do me thonë, me kujdes. Shumë me kujdes. Pra, si që pat, ajo ishte reporti ku janë të hospitalizuar, tash me kamerën e kemi një shikim. Ne, e futëm kamerën disi jashtë gjamit, por jo brenda, normal. Nga jashtë dhe ta kemi një pashqyr. Shikim pashqyrën nga mrenda. Normal personeli mjekësor është gjithmonë do thotë brenda, mutrat, personeli ndimës, do më thonë ku gjithmonë ndrohën, pastronën qërshafet dhe do t'i shifni pastaj edhe mjekët duke kontroluar një pacient. Po, aty për aty patet një rast shumë të vështirë. Do thotë kjo është 24 orë, 24 orë, 15 muaj, pa ndalur kë institut punon, duke pasur pacientat me COVID. COVID pandemia nuk është e largët për specialistët e tonë, se i përket vetë fakti që, ja, do më thonë, këtu dollën nga një intervenim, apo ishi një rast i rast? Ekipi mjekësor edhe një, do më thonë, një rast konziliar, ku kërkuam edhe ndim nga mjekët nga tjera specialitete, ashtu që kur bëhet fjallë, nëse në klinikën tonë kemi dhe një probleme traktin gastrointestinal, ose me dhe një patologi tjetër ku nevojitët një mendim nga një specialist tjetër, aj thiret edhe ato vinë e vizitojnë edhe së bashku në mënyrë konziliare sjellim vendim për diagnostifikimin ose trajtimin e metod tjeshëm të pacientit. Ashtu që bashkëpunimi në qendrë në kampusin universitar ku jemi me klinikët tjera është të jeti mirë, gjithmonë janë në dispozicion tek ne. Pastaj, desha të thëmë që kapacitetet tona, do me thonë, ndryshojnë prej valjë në valjë. Në valjën e dytë, valjën e tretë, kemi qenë të stën ngarkuar. Do thot, mund të thonë bin 100%, do thot, shkaku, po, do më thonë, po fat, kemi pas ndimës, do më thonë, ndim nga klinikat tjera, me mutra, me mjek, për momentin, gjithashtu jemi të mbushur, por e ka një plato situata që gjindët, ja, e shifni tash nga insertet, ku normal duhet edhe të bëdhë. Do të të kjo ishte këtë spontane, se asë që e dinin, ne do me thënë, kema aty ishim për të parë, po ka që pa të mundësi të incizojmë, sa do ku do të kenë parasy shikuisi se si dhe qëfar punohet në atë. Doktor, në ditën kur ishim neve, nëse ne, po, të ejten ishte, zakonisht dita ejte është ditë kur ekipi provites është në teren, aty patë 33 apo 31 pacientë. Si është gjendja momentalisht, ka ndonjë dallim apo jo? Aty është, do thotë kjo është ai maksimumi pra që mund të... Sa pacient mund t'i pranojnë me COVID në qendrën e juaj? Unë sot edhe, do me thonë, në gjdo ditë informojë ministrinë, gjithmonë e kemi edhe 15 shtrete plus, por personelin që e kemi këtë numër të pacientet të shtruar është maksimumi, se nuk është vetëm se
shtrati, por është edhe personeli mjekësor që duhet të shërbejë atij pacient, domethënë. Me sa personel mjekësor punoni këtu, kemi duhet kemi specialist apo jo pulmolog? Ju vetë jeni specialist pulmolog. Keni personel mjekësor të mjaftueshëm apo jo? Apo ndoshta edhe te ju se si në shumë qendra Covid tani, domethënë vetëm ca mjek janë në linjën e parë dhe drejt për drejt me pacientin disi. Ja. Tek si funksionon ideja? Bashkë me mua jemi 15 mjek. Mm-hmm. Jemi 17 motra dhe 10 personel ndihmës, një numër që me të vërtet 24-7 punohet. Është 24-7 me orar, dhe kjo është, do me thonë, nëse e mirë një parasysh se sa pacienta duhet të shërbejnë, kjo është normalisht pak. Prandaj, po thomë, nuk është numri i shtreteve, sa që është në sa personel disponon, se pacienti ka nevoja, dhe thotë, terapia. Ushqimi, ka pacientet të cilët nuk mund të ushqen, vetë ashtu që duhet këtu non stop të ketë dikusht i cili do të jep ujë, ushqim dhe të gjitha nevojat rreth një pacient, që janë pacientët në gjendje shumë të rënduar. Ashtu që gjithmonë përveç shtrati i lirë, do thotë shifët se me çfarë personel disponon. Ashtu që unë mund të them se i kam edhe 15 në rast urgjence. Të rritë, por gjithmonë. Sa ditë më thatë se ndoshta shpesh herë edhe thirrni nga klinika tjera, por ju nga buxheti juaj i paguni, si shkon kjo? Se edhe buxheti është problem. Po do ndalemi për këtë se ju nuk paguani aty pacientët, të bëse nuk paguaj. Kur filloi vala e dytë, po edhe vala e parë, se vetë kam qenë i dërguar në valën e parë në klinikën infektive në ndim, Trejov. Do thotë, kur bara e pandemis bje në një klinik, normalisht që edhe tjera klinika tërgojnë mjek, motra, për të ndihmuar për një afat, do thotë, një muaj ose di muaj më varsisht. Për momentin, nuk kemi mjek nga klinikat tjera që janë ndihmë, e menaxhojmë situatën me mjekët tonë, e menaxhojmë orarin, por normalisht gjithmonë ekziston nuk është lehtë menaxhimis shkaku se një do më thonë prej personelit tënë nëse mungon, sëmurët, ose del pozitiv, a i du të izolote dhe pastaj është problem të vazhdojsh orarin. Por, për fat, e kemi menaxhuar në këtë aspekt mirë, nuk kemi pas asë njëre, do thonë që kësoj pandemi e klaster, dhe për momentin jemi mirë, normalisht duke u pregatit. Tash jemi në mbrenda laboratorit, do më thonë mikrobiologik, ku i shif një aparatet e ndryshme, kjo është një laborator referent për shtetin ton, ku kryen diagnostifikime mikroskopike, bakteriet, mostrat kultivohen në do me thonë në ambientet e ndryshme dhe e kemi diagnostifikim molekular, edhe këtu jemi të pajisur me një aparat me një diagnostik molekulare moderne, i cili dhe të në lehtësoje, të në përmisoje dhe dhe të në avancoje punën sa i përket tuberkulozit, por edhe tuberkulozi i rezistent në shumë ilaqe. Dhe thotë që është tash një sfit për neve që miremi me tuberkulozën, ku mikobakteriumi tuberkulozit shfaq rezistencë ndaj shumë ilaqeve. Dhe ne me këtë aparatur mund të diagnostifikojmë me kohë dhe të trajtojmë me kohë. Drejtor, mos haroj të ju pyes në institutin e juaj, tashmë veç që keni vendosur, dhe me thënë, pajisjen e pacienteve në mënyrë më të lehtë dhe profesionale për mes oksigenit, apo jo, por duket se nuk keni raste më të rënda të cilët duhet të futen në intubim. Këtë nuk e bënja, po jo? Ose unë jam ka bje? Shifni, kjo shumë ndryshon, edhe mund të shkaku si... Dhe si veproni nëse eventualisht dikush ka nevoj, se aty duhet anesteziologi ju, pa anesteziolog nuk më të mikës. Si funksionon kjo? Se thash, aty sa pa të mundësi, hymë, atë që sa në lejuat i gjithua. Shumë shpet u bë, do me thonë, instalimi i oksigenit qëndror, dhe sa i përket asaj, do thotë, e ofruam atë shërbimin, se oksigeni është të terapia linja e parë, se i përket pacientëve me një COVID të formësorant. Nëse vjen puna për aparat ndimës, si ku që është ventilacioni jo invaziv, e patëm edhe një donacion për dy aparate dhe e kena menaxhuar mirat. Por, nëse kishte
nevoj, atëherë në bashkëpunim, në komunikim me klinikën infektive, me klinikën, do thot me spitalin e qytetit të qëtatori, pacientët të cilët, do thot, kishin nevoj për atë, me kohë janë të dërguar në klinikët përkatëse, ku ka pas kushte për kujdes intenziv dhe eventualisht ventilim mekanik. Do thot, ajo u ka kry pa problem, ne ina, do më thonë, mjek të cilët i kemi shumë mirë të njohur së mundjet respiratore, jemi internista, dhe përketësimi ka shenjat e veta, si që laboratorike, po edhe klinike, dhe ne gjithmonë kemi bo qmos që një pacient i tilë ta ketë shonson në nivel më të lartë për trajtimin e ti. Cilja është procedura për të pranuar një pacient? Kur ju pyet a paguen apo jo testet, duke haruar faktin se çdo kontrol tek Instituti për smundjet e mushkrive dhe TBC-s është pa pagesë nga ana e pacientit, nga se smundjen gjithse nuk paguen. Ju qeshët thatë jo, këtu vinë gjithë me test pozitiv, por gjithashtu thatë se edhe si kur duhet të bëhet testi, do të thotë se nuk paguet, nëse e kuptova mirë. A mund në e sharoni këtë dhe sa kjo ju vështirëson funksionimin edhe punën juve si drejtues edhe sa në fakt fondi sigurimit shëndetësor ju del në ndihmë për gjitha këto harxhime që i bëni ju, dhe më thënë, pa paguar, pa participuar, dhe më thënë, pacientet në të cilët trajtojnë në këtë, qoftë me COVID-19, qoftë se dikur, ose ndonjëherë kur keni atë hapsirën kurvala, do me thënë nuk është atë që në nivel të lartë numri është stabil, ju mendoj se i këtheni prapë disa pacientë aty trajtojnë me të smundit e tjera të mushkrive. Si po ja dilni, keni nevojë, patët budget mjaftueshëm, edhe tani më veç fundi vitit ishte, apo jo besoj që keni dalë me listë dhe me kërkesat e juaja, si në adresë të Ministrisë të Shëndetësisë, ashtu edhe në atë të fondit të sigurimit shëndetësor, se iqë më largë, jo më largë, se të hënën e arshme, nëse gjithë shka shkon regullë, dhe duhet ta kemë drejtorin e fondit të sigurimit shëndetësor në provita, dhe ja, shqytëzoni rasin, pyetni, tregoni, pastaj edhe une, pastaj edhe unë do e pyet. A ju dole në ndim, apo jo? Instituti mushkrive dhe tuberkulozit nuk është njërë si një institucion e cila mbledh borgje, edhe ashtu që kur erdha unë në fund të vitit në postin e drejtori 2020, nuk patëm fare borgje. Por, vitit 2021, e mbaruam me borgje, për këtë është informuar fondi, do të thotë, trajtimi është i shtrenjtë, do të thotë, numri i pacientave, terapia intenzive, normalisht që kryon borgje, ato e te kalojnë bugjetin i cili është i aprovuar nga blirësi i shërbimeve shëndetësore për qytetarët tek ne, dhe normalisht që këtë vit e mbaruam me një deficit, për ato është informuar fundi dhe një paralajmërim nga ne unë që nëse vazhdojmë kështu, ne edhe do kryojmë ende borgje dhe nuk do të arrim ti në plotësojmë të gjitha të planet që i kemi, do me thonën, që i sielim për gjërat të ndryshme, duke pos parasysh se të gjitha mjetët e aprovuar edhe të hargjohen në gjërat më të nevojshme, trajtimin e pacienteve, diagnostifikimi ashtu me radhë. Dhe përgjigje, apo e ndë përgjigje përgjigje? Do shofim tash, viti është i gjatë, e kemi një bashkëpunim mirë me fondi, nuk mund të thonë, do thonë, gjithmonë kemi qenë në linje me fondin vitin e kaluar dhe besoj se së pari këtë mund të thonë, do me thonë, saj për këtë do me thonë, mjete për ilaqe, për trajtim, asë njëre nuk kanë munguar, por do të mungojnë për qërat aktivitete plane që duhet të ka nevoj instituti. Shqipni, për shembol, normalisht disa gjëra u kryen me donacione, për donacione të duhen kur vjen ndodhë një emergjensë si pandemija dhe ti nuk ki ku të bësh procedura, do me thonë, birokratike dhe thjesht kjo të duhet dhe të silat kjo edhe ajo në shpëtoj shumë, por do me thonë, si që është rinovimi, si që është, do me thonë, në mjetët tjera për funksionimin e institucionit, do me thonë, mirë mbajtja e ndërtesës, është një ndërtesë e vjetër, e cila me funksionimin tonë, në këto kushte ne e bëjmë të pa mundurën të kalem aty, por ka projekte të ndryshme, cilë është i paralajmëruar projekti UNDP-s për
ndërtis me një efikasitet energetik. Elaborati është i bërë, do më thonë një elaborat që nuk ka bërë, do më thonë 20 vitet e fundit tash e kemi. Si shtë fatë, nevoja për oksigen e bëri që ta kemi në, do më thonë, që nga ditet e para, ku ishë une, ajo ke diçka shumë bazike, ta kemi Jësë edhe nuk është edhe logike një institut për smundjet e mushkrive pa oksigen qëndror. Interesantë se kjo është ndërtuar në kohën e Jugoslavisë së vjetër, ku brenda e ka një komor për oksigen, por në atë kohë smundja, do me thone, tuberkulozit dhe smundje tjera ju specifike pulmonare, nuk e kam pas këtë nevoj, po kjo numër i pacientve, kjo smundje, që është përhapë, është rritë numër pacientve, dështë e kalë. Shpesh edhe kam thënë në televizion në mbrenda kampusit, nëse për një afë jënë hargjitur 8 tonë oksigen, kur filloj vole e dytë për një ditë janë hargjuar 13 tonë oksigen. Mund të paramendoni kërkesën e pacientave, do me thonë, për këtë ashtë që... Ne pa me dhe do bëmë bola aty me oksigen. Ato janë për çdo rast? Ato janë për çdo rast, për transport, në varat nuk, tash nuk e di sakt... Regu, tash edhe se disa sekuenca filmike, sa kameramani i kapi... Zakonisht përsilim pacient, po pastaj i marin, po i mbushim që të kemi... A ju ndodhë, doktor, shpesher fillim pandemis, kemi pas pacientët cilët s'kan pasu mundësia së të pajisen me bombolla, me oksigen, diri sa janë transportuar prej në klinike në klinikë. Me dë vërtet, kemi pas shumë, du me thanë, vëretje nga anaj pacienteve, qytetareve, se nuk pëmbrin, du me thanë, nga një klinik në tjetër, duesht, du me thanë, kishim shumë probleme të këtida. Tash, gjendja si është e kjo, se të kjo nuk kam qenë, dorë, zemër nuk mund t'ju... Sa i përket, oksigenit, të ne u instaluar... A ka raste kur edhe i këtheni pacientët, pse i këtheni, nëse i këtheni, si ja bëni? Tash, kjo është, du me thonë, qëtër qështje, vetëm dhe shëtë të mbarë këtë parën, se i përket oksigen, asë një herë nuk kemi pas problemë, thotë kemi pas të mjaft donacione koncentrator, normalisht të në kanë dikmua dhe ministria, sa i përket për një pacient i qili vjen në kontrol edhe doktori vendosë, do me thonë, me marveshje me pacientin se duhet të shkoj në të vazhdoj trajtimin në shtëpi, është tjetra, nuk është këthim, e është një... Na e shqaroni, se për pacientet është këthim. Normal, nëse, ja, do thotë pacientin nëse insiston, asë njëre nuk ka ndodhë që ta këthim dikant, do me thonë, normalisht, gjithmonë une thëmë që një pacient nuk vjen në ordinancën e mjekut vetëm me sëmundjen, e ti, po a i vjen edhe me frigën bashkë me sëmundjen, ashtu që një mjek mund të more parasyshe edhe frigën e pacientit, ashtu që me një biset, pacienti du të kuptoj e gjendjen e vetë. Normalisht, gjithmonë nëse ka mundësi a i të trajtohet në shtëpi, nuk është pa tjetër të shtrije, do me thonë ku gjithmonë riziku i infekcione e intrahospitali është shumë i madhë. Por, ka kriterë, ka skorë sistemat të cilët, do thot mjeku e din se një pacient nuk mund të trajtohet në shtëpi. Shkaku se COVID, coronavirus disease, së mundja e shkaktuar nga koronavirusi, po mërë parasysh tash nga cëri variant, shkakton pneumoni, ndezje të mushkrive, dhe për pneumoni ka, do me thonë, skorë sistema të mirë të definuar me pika, nëse është në moshtë të avancuar, a i duhet, është në rizik, nuk mund të shërohet në shtëpi, nëse ka pneumoni, po mërë parasysh. Po sa qërisht, tash që është e shkaktuar me një virus, i cili është virus që shkakton së mundje multisistemike i sulmon. Sulmon, do me thonë, sistemin vaskular dhe kryon, do thotë, një përgjigje të madhe të imunitetit që quhet stuhia e citokineve, cila ka nevoj për terapi të ndryshme, si kur imunosupresion me kortiko, pastaj për ta mbrojtur organizmin nga ato incidentet trombovaskulare, këtu e kemi atë terapien antikoagulante, dhe normalisht gjdo infekcion viral e rënën imunitetin, dhe gjithmonë këtu si një mjegull rinë riziku i infekcioneve sekundare, bakteriale, pra ndaj shkojme dhe me antibiotikë. Dështa një lekcim për ju dhe mjekët e juaj të punësuarit atje, është edhe fakti se keni afer edhe laboratorin, nuk ka nevoj pacientët
do më thënë, ose familjarët e tyre ti marin e provetat me gjak, ti dërgojnë laboratorin e biokemis, apo thënë më sakt prej një klinike ta dërgojnë rengen, apo jo, se i keni gjitha ty. Kjo mund tjetë një përparsil dhe letësim shumë i madhë për qytetarët. Por ju lutem, nga se kemi, do më thënë, edhe informacionet të tipit këtit, që shumë rëndësht, e dim se kemi ndaluar të hymë dhe të shofim, po shumë vështirë po marin informacione pacientet për gjendjen e të familjarve të tyre të cilët janë të shtrirë në institut si preventiv. Si funksionon dhe si informoni mund të... Këtë mund të dëshmoj me... Regu, unë e vetëm po ju pyet se pse ndoshta çdo herë nuk mund të përgjigjen... Në institutin ton nuk është problem. Që nga dera është, do të thotë, edhe në gjunë Shqipe, edhe në gjunë Macedone, një tekst i që shkruan, kjo është telefoni, kur ti e len pacientin qoftë i afërmi i joti, do thotë të lajmërosh. Termini është prej ora 1-2, ku doktori e ka për detyrë të mbaje, edhe pse, do me thonë, e din se mjeku në atë interval kohor do të lajmëron familjarët, po une mund të tregoj këtë se gjdo moment a i telefon duhet të rije të këmjeku, ose të motra, dhe informacionit për pacientat të kënejon shumë, do me thonë, mënyra komunikimi mjekët për informimin e gjendje se pacientit është shumë e lehtësuar që nga dita e parë, edhe kjo shumë bazike për mu se e korën cine vetë. Si se ka, doktor, tash, le që nuk i shofim, le që din që... Unë jam spari mjek, i cili vjen nga një klinik, që kumë punuar dhe vite, kur ishte klinika e pulmologjisë, ku normalisht kontakti me të afërmit është shumë i rëndësishëm. Gjysma e shërimit është në një vend, në aspekti ashtu që kjo ka qenë, sikur që ka qenë për mua me rëndësi oksigjeni dhe ilaçet dhe stafi mjekësor, ashtu ka qenë edhe komunikimi, ashtu për këtë ju siguroj se mund mjeku, mund edhe unë edhe njëherë, se zakonisht telefonim është i hapur, do me thonë, në gjatë kësaj pandemie, është unë vetë jam ai që shpesh edhe mundohem të informoj sa të mbri, por informimi gjithmon eksiston, është shumë i lehtësuar, do me thonën, se është shumë e rëndësi, se gjithmon edhe familjarët duhet të jenë të informuar, pas të do me thonën, kur vjen momenti për se jo, çdo kush që shërohet, duhet me shkomunion shpinë, da është ta ko nevoj të shkoj në rehabilitim, da është ta ko nevoj të vazhdoje trajtimin në shtëpi me oksigen, ashtu që duhet tërkohën edhe familja të angazhohet të mare pjesë, do të thotë se shërimi një pacientit është pun ekipore, edhe në atë ekip merë pjesë, edhe pacienti, po edhe familjarët, së bashku me mjekët. Në aspekt të COVID-19, kësaj radhe, dhe me thënë, mendoj se do e rumbullaksoj me ca këshillat e juaja, aqë më tepër jo vetëm si drejtori këti instituti, dhe valë kanë përparsi vetëm pacientet e Shkupit, apo nga mbarë Macedonia, ju nuk i ndani pacientet, asë që duhet i ndani, se gjdo klinik, dhe me thënë, thot 24-7 për të gjithë pacientet, nuk duhet uzim të kju, duhet, apo jo, sa i përket COVID-19, dhe më pas ndalemi edhe për smundjet e tjera, qoftë kronike, qoftë akute, se i keni lëndu me thonë, jo, po vetë sistemi shëndetësor, vetë problemi me pandemin, fatkeqësisht kemi shumë smundje të cilat ndoshta si kur të diagnostikohen me kohë, çdo herë keni thënë diagnostikimi me kohë i shumë smundjeve, qofshin të mushkrive, po kësaj radhe po theksojmë të mushkrive, shërohen shumë alet. Si kur i kemi lënë anash për shkak të vetë gjendjes, jeni COVID-19, në cilat raste mund vim, kështu, ka ndonjë periudhë gjatë ditës, javës, që mund vjen do një pacient të shfrytëzon, do me dhënë ato analizat të juaja, që i keni në, dhe që i keni ato mundësia, apo jo, ose me gjithat jeni një institut për smundjet e mushkrive, apo i keni lënë anësh gjatë gjithë kësaj kohë? Tash, gjatë pandemis, po klasë. Kemi lënë diqka anësh, po vetëm se ne jena një piesë, një sistemi, i cili funksionon për të balafaquar me pandemi. Ani, nuk po ju them që i keni lënë anësh, po si do i keni lëndim dhe apo i keni lëndim? Tash, funksionin e kemi COVID-qendër, jemi një kala, qila lufton me COVID-pandemin, bashkë me klinikën infektive në kampusin Nën Tereza, dhe spitali i qytetit të qëtatori, këto janë për momentin COVID-qendrat në Shkup, ne jemi qëndër pranus, pra zakonisht mund pacientit të shkojë në klinikën infektive dhe të kontrolohet dhe eventualisht në satis ka vend të lajmërohet dhe të pranojmë ne. Ndima e shpejt, do thot gjithashto
mund të sjellë pacient para lajmërohet, prandaj porti thashë që pacientët vinë te ne janë pozitiv, se nëse është pacient me një sëmundje të mushkërive dhe është shkaktar diçka tjetër, atëherë normalisht që ne nuk mund ta pranojmë shkakun se jemi zona e kuqe, jemi COVID-19. Çfarë bëjnë ata pacient? Ku shkojnë doktor? Nëse tek ju jo, në Kozle jo, në do të thonë nëse bëhet fjalë për sëmundje të mushkërive, nëpërmjet klinikës së toksikologjisë, shkojnë në klinikën e pulmologjisë, normal në klinikat përkatëse. Nëse është cilat pozitiv, se gjitha janë COVID. Pozitiv, po. Do të thonë neve ambulanta punon gjatë ditës, mund pacienti të vije, pasi e din se është pozitiv, dhe mund t'ja bëjmë analizat që në fillim nuk ishte ashtu. Pra, shumë nga hargjimet që i kishim, sikur çdo klinik, i ka në klinika tjera, klinika në biokimisë, transfuziologjisë, ku, me sasi të mëdha kemi bo analizat të denimirave, tash i kemi aparatet e tonë që e kursen edhe bugjetin tonë, po edhe e kursen pacientin që të gjitha gjërat të kryen aty. Një pyetje, doktor, ndoshta mos po keq kuptoni ju apo shikuesit, ose duke dashur ti lehtësoj, do me thënë, qarkullimin e shikuesve, mos po gaboj. Prandaj, unë jam këtu për t'ju pyetur, për gjitha ato dilema ju të nashqaroni. Nëse eventualisht prej mjekut, ja, kemi bërtesin, jemi vërtetuar se jemi pozitiv. A mund të çdo qytetar me një udhëzim nga mjeku am të vinë në klinikën ose në institutin e juaj për t'i bërë këto kontrollat me Didemer, me krejt, nëse jemi edhe incizimin e mushkrive? Apo si shkon kjo? Ose është vetëm, si shkon, ju lutem? Se kemi problem për Didemeret, duhet të shkojmë në për poliklinika, pritet, thirjet. Spari duhet të drejtohet tek mjeku am të niveli primar. Dhe mjeku am e shef gjendjen, e konstaton gjendjen, dhe ai tregon a duhet të bëhet rengen, a duhet të bëhen analiza laboratorike. Nëse mjeku am e shef se pacienti duhet të dërgohet në nivel më të lartë, lirisht mund të dërgoje. Drejt për drejt, pa kaluar në atë sekondare? Po faktikisht... Më intereson si do mos përvejt një incizime dhe në përdite mere. Nuk mund se i përket COVID qendrës, së pari pacienti duhet të kaluar të mjeku am dhe pastaj tek ne. Normalisht nëse nuk bëhet fjallë për dhe një pacient që është në gjendje të rënduar në shtëpi dhe pastaj ka ndima e shpejt. E atër nuk ka diskutim se normal që vëve që... Atëhere vinë direkt. Por mës me pas analizat të panevojshme, mës me pas levizje të panevojshme, ngarkes të sistemit, normal që si buffer system, këtu janë mjekët am dhe ato mund të tregojnë se qëfar duhet të bëhet më tutje. Normal, nëse mjeku am mendon se një pacient duhet të drejtohet në një nga COVID qendrat, ai lirisht mund të drejtohet, ambulanta jonë është e hapur dhe aty mund të kryet edhe rengeni në gjatë ndrimit të parë, mund të bëhen analizat nëse ka nevoj dhe eventualisht nëse bëhet fjalë për një rast i cili ka nevoj për hospitalizim, aty në vend pacienti pranohet, dhe nëse bëhet fjalë për një formë të lehtë të koronavirus infekcionit, atëherë pacienti merr këshilla nga mjeku, çfarë duhet të bëjë, çfarë duhet të marrë, domethënë në kushte shtëpiake. Omikron, Delta, dallimin, jeni pulmolog specialist, tash jeni edhe në COVID qender, po dallon apo jo? Shifni, për dhe ata pacientë që i keni janë me Omikron apo janë me Delta? Shifni, apo për ju më veç është njëjtë? Jo. Si e komentoni? Shifni, une tash nuk jam mikrobiolog, ju pa të tim mision shumë të bukur me kolegët e mi ku ishqaruan. I ka shqaruan lojet, po. Ishte dikun para viti 3. Une si klinicist, do të tëtë edhe si drejtor tash i një COVID qendrës, une shofat pikturën nga në e menagjerit të spitalit dhe mjek specialist. Pasqyra ka ndryshuar. Nëse gjatë valës e 4, ku dominojke varianti Delta, a ishte një variant me një patogenizitet të lartë, do të tëtë. Kishin pacientët të cilët ishin edhe më të ri, me më pak komorbiditete, por ishte i ashpër, i ashpër, i egrë, se i përket zhvillimit të pasqyrës klinike. Omikroni është një virus me një transmetueshmëri më të shpejt, do me thonë, transmetohet më shpejt, dhe ashtu e kap një numër të madh të populacionit, ku këtu më shumë
pasojnë njerëzit me moshë të avancuar dhe me komorbiditete të ndryshme. Ashtu që tash pasqyra ndronë. Tash nuk kemi raste agresive të egra, dhe më thonë si gjatë verës, por kemi pacient që në moshë më të avancuar dhe me komorbiditete, me smundje të ndryshme, dhe më thonë dhe të shumëta. Mikrobiologët dhe ekspertat e ndryshëm tash ende tregojnë se Omikroni dhe Delta të dy variantat e virusit janë këtu. Dikund 60-40% ose 70-30% në varë tash kur e kam dëgjuar informacionin e fundit, do thotë ende Omikroni nuk është variant dominante këtu, por ajo çfarë është më rëndësi për neve si mjek edhe atë porosi që duhet të dërgojmë, është që ende duhet të përmbajemi masave, masat preventive, unë e duhet të quaj jo restriktive, si diçka i mirët, dhe normalisht mos harojmë vakcinimin, i cili është një nga, nuk tham e vetëm, po një nga masat mbrojtëse. Më të forta parandaluese. Parandaluese, për të minimizuar, do me thonë, efektin negativ të pandemis dhe t'ja dalim disi në fund. Pacientët që i keni, janë të vakcinuar apo? Kam janë, absolutisht, ne këtu janë analizat ditore, të cilat gjdo më nxjesë, une kam për detyrë si drejtor të informoj ministrien dhe mjektemi, do me thonë, ekipi kujdestar në më nxjesë, ma dërgon raportin. Do thotë, dikund mund të thonë, tash me Omikronin, dikund 25%, dhe njërë edhe 30% janë të vakcinuar, por ato që janë të vakcinuar e kanë pasqyrën klinike shumë më të lehtë. Normalisht kemi edhe pacient të ekzituar me vakcinë, po mos harojmë që ai pacient ka një moshë të avancuar, ka komorbiditete të ndryshme, dhe normalisht që fakti që është i vakcinuar nuk do thotë se vakcina do thotë do t'ja shërojë të gjitha ato komorbiditete që mund të jenë shkak i do thotë letalitetit. Por ajo që është e vërtet është që njerëzit e vakcinuar edhe nëse infektohen, preken dhe pastaj zhvillojnë sëmundje nga virusi, kalojnë në formë, do me thonë e kalojnë në një formë më të lehtë. Patët apo jo gjatë gjithë këti viti e gjysëm, dërisa ishit ju menaxhues edhe raste e dekjes në klinikën e juaj, si pasojë e COVID-19? Ajo është e pa evitueshme, do thotë, në gjatë gjithë këto valet e ndryshme, valet e dytë e tretë në pranverë, pas të verës, të thotë kishte do statistika ku ndoshta edhe dikun të reguishe se ne jena me edhe me vdekshmëri mortalitet më të ullët, por ajo tash nuk është më rëndësi, më rëndësi është me edhe në maksimumin në si mjek, ta jopi maksimumin, une si menager me ekipin ti menagjus me edhe në maksimumin, duke komunikuar me klinika tjera, duke komunikuar me ministri, me të gjitha faktorët që e përbejnë shëndetësin, dhe në fund të jemi, do me thonë, pastër me veti, se e kemi dhënë maksimumin. Të kemi ilaçet e duhur, të kemi pajisjet e duhura, të kemi stafin e nevojshëm aty, edhe kjo është në fund ajo që e përbejnë shëndetësin, se bëhet fjallë për një sistem shumë kompleks, po saqërisht e përkecuar kur bëhet fjallë në kohë të pandemisë. Doktor, në atë listën e kërkesave dhe atyre punëve që duhet, të cilat thjesht apo jo para se t'hym në studio edhe ditën që u takuam, shqaruat se keni plane shumë të punoni, duke filluar nga, themi nga pamja jashme, pastaj edhe në bremqme. Qfar është ajo që mësë shumë ti do me thënë doni të përmisoni dhe jeni duke punuar, por pa anashkaluar se më thatë, qështja kryesore dhe parimore e juaja ishte që të pranoni pacientët, të ofroni ndihmën mjekësore, gjitha trajtimin e gjitha to ilaqe, trajtimin që është i nevojshëm për të, e pastaj, do me thënë, mereni me këto qështje tjera që për ju dhe për gjithë nesë ma mermenja që momentalisht janë sekundare, por si kur ti kishin kushtet më të mira dhe të punësuari duhet kishte me qene dhe shumë mirë, si për ju është edhe për ata që trajtohen aty. Gjdo menager, gjdo u theqës i një institucioni ko prioritete të vetë. Po në rast mos tishte kjo pandemi, po tishte të gjithë e reguluar
unë ndoshta do të mirësha me parkun e Gjelbërt, ose me dhe një rinovim të tjetër. Por, si që thame dhe atë ditë, së pari, me rëndësi ka qenë urgjenca e momentit të ndihmohet pacientit, se kjo është pandemi që ndoshta për momentin në 20 vitet e fundit është më pandemia më e keqe. Sidoqoftë, do të thotë që ajo duhet të amnestoje, të bëj përpjekje, ti rregullojmë punët, nga dalë, një nga një me prioritet. E para që duhet të bëj, është kultura organizative dhe, do thotë, kultura e punës. Atë një menager mund të ndikojë shumë. Do thotë, bashkëpunimi mes stafit, tempon e bon menageri, ai që është, do thotë, udhëheqës institucionit, pasi që unë vim nga një background klinik, mjekësor, sikur që kam qenë mjek për një pacient, ashtu dua edhe stafi im ta ketë të njëjtën qasje, ta jepë maksimumin me ato mjetet që i ka afër dore. Pastaj këtu vin pajisjet, do thotë, ne kishim probleme edhe me pajisjet që duhet janë të nevojshme për një kujdes intenziv. Tash i kemi, ende duhen, por tash kemi, do me thonë, pajisje të cilat mund të ofrojmë edhe kujdes intenziv. Por pastaj, këtu vinë edhe kushtet ku punojnë mjekët edhe ku qëndrojnë pacientet. Do thot ai efikasiteti energetik i një ndërtese e cila daton nga viteve të 50-ta dhe nuk janë bërë ndyrhirje më të thella, po tash i ndjekim, do thot, elaborati i UNDP-s, atë renovimin që e pata ditë është për pjesën administrative zona e Gjelbërt e mjekve, të cilët meritojnë të qëndrojnë në kushte më të pastërta, më të mira, sa aty ato kalojnë 24 orë, pandalë, do me thonë, posaçërisht gjatë kësaj pandemie. Këtu e kemi një park të Gjelbërt shumë i bukur, i cili jo vetëm se institutin tonë, po edhe gjithat kampuses bukuron, i cili ka nevoj për riparimet atë mjashtë vëmendje. Do thotë, të gjitha këto janë elemente të cilët duhet të bëhen, por me një prioritet në afatin që vjen para nesh. Po, post COVID komplikime, doktor, cili është komenti juaj, qoftë si menaxhues, qoftë si pulmolog para së gjithash? Ne e patëm një periudhë gjatë verës ku u mbyllëm si COVID. Qendra e kemi nga 15 qershori deri në fillim në valës e 4, dikon 13 gusht, edhe filluam të hospitalizojmë paciente me pasoja të rënda nga COVID-i ose sindromi njohur si long COVID, ose komplikime post-COVID. Do thot, COVID-i gjatë, do thot, pacientat cilët zhvillojnë fibroza, pacientat të cilët zhvillojnë sëmundjet e tyre më të hershme, ende më shumë theksonë, nëse ka pas trombozë, tromboza përketësohet, nëse ka pas moment ku ka qenë një smur nga veshkve, ato janë potencuar ende më shumë, do thot, bëhet fjalë për pasoja të cilat janë multisistemike, jo vetëm të mushkërive, do thot, pacientët, do thot, edhe pse e përballojnë sëmundjen, ato pas të jetojnë me pasojët. Ashtu që ende të të shofim efektin tash, pas shpresojmë. Kur pritet që të shofim se qëfar krejtë ka ndodhë ose thënë mësak, cilat, jo vetëm ju për gjithë mjekët që vinë këtu, po edhe në për jetët sociale, lexojmë se flasi për post-Covid komplikimet, ma gjithë edhe tek fëmijët, paraqitja diabetit, problemet me veshke, fibroza cistike, shumë këto gjëra, a do të thotë se ndoshta pakës më vonë, pas ca viteve, ndoshta do dim shumë më tepër për këtë. Sikur që faza aktive e Covidit është një entitet i ri për neve mjekëve, tash më dim shumë, jo si në fillim. Normal që edhe long COVID-i ose post-COVID komplikimet ishin një risi, e cila deri tani dihet shumë ma shumë, se sa në fillim kur flitëshim për long COVID. Une vetëm se shkurt do të thomë që do të kategorizohet një nga sëmundjet kronike,
me të cilët ne pastaj do të miremi, do me thonën, po socialisht pulmologët të cilët do të mirin me të gjitha ato pasojat, edhe këtu do tjetë punë e hulumtimeve klinike të cilët do të analizojnë më thellë si një entitet i ri, do me thonë, i shkaktuar nga një virus i ri nga pandemia aktuale dhe presim të shofim qëfar do të kalzojnë ato studimet multicentrike, në gjithdo ditë ledzojmë, më dim shumë, kemi do me thonë, a i trupi i njohurive është mjafti i rritur, por do tjetë një sfit në periudën që vjen, do me thonë, paranesh. Eventualisht, ndë një prognosë deri kur do në shkon kështu? Ja sot do shta përshka këtë fund javës kishim pakës më pak, 700 e disa dhe pse kjo është në numër mjaftë i lartë i të prekurve, por do shta pse ka qenë fund javë, zakonisht të hëneve kemi pakës më pak shqipra, por 2000 janë shumë dhe të të nërenda, për ne këtu si vend ka me shifni, pas qyra do me thonë epidemiologike shumë varat nga këto transmetueshmëria e virusit dhe kapaciteti i virusit, fuqia të shkaktoje së mundje. Shifni se këtu e kemi një virus i cili ndoshta nuk shkakton një gjendje të rëndë si delta, por kap shumë leht do të të përhapet. Dhe kjo variant i ka sfidat e vete. U bo shumë vështirë të japim prognozë. Zakonisht kush dha prognozë edhe gaboj, ashtu që ndoshta une si mjek, si njeri, mund të thëmë ndoshta kjo do tjetë sulmi i fundit i virusit, por asë një herë nuk e dim, nuk kemi mënyrë për të ditur ose për të prognozuar, a do të shfaqët një variant i ri dhe të shkaktoje prapë problem, valjë të re, ku do mund të kemi shumë një morbiditet dhe mortalitet i cili mund të jeti parandaluar. Kjo është shumë e rëndësi për neve mjekve. Të parandalojmë. Ashtu që për prognozë shumë shtirë, po prap ishim këthi, ndashtë temi të bezdishëm, kër i përmendim masat, jo vetëm vakcinat. Ja, maskën ju e keni. Maskën, larje duarve, ventilimi mës të harojmë shumë shme rëndësi, do më thonë edhe në punime shkencore, në zhurnala shkencore, përmendot shumë ventilimi i ajrit, pasi që është shumë afështirë të transmitohet virusin nëse kemi një vend të, nëse thjesht të qelim gjamat kështune. Edhe në këtë ftohtë -15. Do të thotë, ventilimi është shumë i rëndësishëm si mas mbrojtës për virusin. Normalisht vakcinat, si kur gjithmonë në shpeshe dhe kom shfridzoa rastin të thëmë këtë, si kur që gjithmonë në kanë shputuar nga pandemit, epidemit e lojlojshme dhe smundje që tashmë edhe i kemi haruar, se egzistojnë, se ato nuk egzistojnë falë vakcinave, duhet edhe këtu procesin e vakcinimit të marim me seriositet, sa ma shpet të vakcinohemi, të kryotaj imunitet që shpeshe përmendim dhe nga dalë si shtetë, si vend, po edhe në bot të ndalim nga pandemia. Kjo pandemi, fundi pandemi, sigurisht që nuk do të shpallon në televizor mbaroj kjo, por do të vim deri tek format ku do bot si një endemi, ku më pak do të mjekët më do të zhvillon forma më të leta, por kur do të ndodhe kjo, as kusht nuk mund të di. Ne mund të bëjmë punën tonë të mbrojemi. Doktor, ju lutem, a mund të nashqaroni simptomat, edhe pse gjatë gjithë kohës me të vërtet po flasi, po edhe mjekët më veç, edhe mjekët familjar, po edhe gjithë mjekët përgjësi, dhe me thënë nuk e kanë të qartë se çfarë po ndodhë me këto simptomat. Këto më madje, Omikroni është shumë më ngjajshëm se sa Delta, se Delta apo jo nëse nuk gaboj drejt për drejt shkatron të mushkrit, për deri sa kjo po shkon vetëm pjesën e lartë, traktit respirator si një tokje, si një grip. Dhe kjo ndoshta po ndikon që pacientët po bëjnë shpesh testet rapide, sa janë ato sakta, nuk e di, ju mund në vendimin e juaj, apo të bëjmë testet zakonisht, por jo pa e pyetur mjekun am, normal. Si do e kishit sharua jo situatën dhe gjendjen me këto simptoma? Se kemi alergjit në këtë ko,
Kemi ftohje të ndryshme, se temperaturat janë minus, pasta ju e dini dikun, e keni e parasysh se nuk mundën gjitha hapësirat të jenë ngrohta me një temperaturë normale, aq sa sugjerojnë mjekët, dhe disi kemi shumë persona të smurë për rreth, por nuk jemi të sigurë se për çfarë bëhet fjalë. Unë si mjek që ka punuar në klinikën e pulmonologjisë, normal që janari si muaj, ka qenë gjithmonë i vështirë. Normal, herët është për alergjitë, por këtu janë virozat e ndryshme, mos harrojmë se edhe influenca është këtu dhe viruset respirator të tjerë janë prezent. Simptomet omikronit tash që i krijon të popullata më e reje, po ngjajnë do të thotë si, do të thonë, ndezje të rrugëve të sipërme të traktit respirator. Prandaj edhe grupmoshat që i kemi në spital janë grupmoshat të Të spitalion, grupë mosha do të thotë pacientët më të rëndë, në gjendje më të rënduar, janë ndikon mbi 80 vite. Ndërsa shumica janë 55-60. Do thotë, omikroni e kryon këtë pikturë tash, nëse nga se do thotë varianti delta ishte shumë e fuqishme, edhe aty du me thonë në kishim edhe një mesatari, do thotë, grupë moshat prezente në spital, ishin edhe më të reja dhe me më pak komorbiditet. Por, nuk do thotë se du të lirojemi. Doktor, testet më interesojnë. Si është mendimi juaj, si i kishit komentuar, si do mos këto rapide, se shumë kush prej qytetarëve tash me simptomet e para, bëjnë testin rapid, testin del negativ ose pozitiv, izolohen dështa, por pa u paracitur me testin PCR. Pasi që endi jemi në pandemi, edhe tash mirës që ato testet, kemi qasi dirit ato testet rapid, testet antigenit, dhe nëse del negativ, po ende i ka simptomet, do të thotë rridhje hundve, kolitja, ndoshtë dhe temperaturë, mirë është një pacienti tjilë të izolohet, do të më shpërndojë, se nëse nuk bëhet fjallë për infekcion me koronavirusin, bëhet fjallë dështë për gripin, bëhet për diçka tjetër, që gjithashtu do të masat vlenë, do të pëse jo, ende jemi në pandemi, do të që aj nëse është bartës i virusit, nëse do të ka zhvilluar, është infektuar me koronavirusin, mund të quaj të dini pacient, qytetari, cilë është në mosh të avëndësur me komorbiditete dhe të jesë shkaktar për, do thotë, mos të lirohemi se dimri e sjellë këtë me virozat e ndryshme. Testet mirë që i kemi, se ato në ndihmojnë të kontrolojmë sëmundje, të kontrolojmë pandemin, të kontrolojmë gjendjen epidemiologike. Normalisht PCR-at janë test molekular, ato janë, do të të... Më të sakta, nëse nuk gaboj. Si standart, standart i artë. Më të sakta, më të lemirish, nga jo që kam në gjuar, nga jo që... Prandaj edhe bo të PCR në bazë të PCR-it edhe jepat vendimi për, do të të... Sa jenit kapshëm për mjekët familjarë? Se ata pacientët shpesher duhet konsultojnë pulmolog për pacientët. Sepse, po që se i pytim tani mjekët familjarë, po thuaj se pjesa dërmuese pacientëve të tyre... Unë mendoj se mjekët familjarë kanë komunikim të mirë me mjekët, me stafin mjekësor të instituti jonë. A jeni në dispozicion gjithë erë kur ka nevoj për këshila? Telefonat i kemi të hapur dhe kur lemronë gjithmonë jemi në linje, do thotë konsultojme, ashtu që në drejtim nuk... Nuk kemi probleme, duhet të kemi atë komunikim. Ashtu që, po, në... Një institucion, një institut i ti, si që thamë në fillim, i cili duhet funksionoj me bugjetin e vetë, nuk e di si e bëni ju atë bugjet, janë danë fondi, apo jo, si funksiononi, ca diçka jo përgjësi, dhe me thënë, shumë që ka nuk na... Thatë, sa patët bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, sa a Ministria Shëndetësisë mund t'ju ndihmoj, por gjithsesi edhe fondi. Sepse thatë, jeni borç? Po. A e dim se pacientët nuk participojmë? Mos t'gaboj, do me thënë, institutin e ju, çdo pacient, absolut nuk paguan. Absolutisht pacientët me COVID tek ne, qoftë kontrol, ose hospitalizim, pacientët me tuberkulos, me infekcion. Fa.
Ato janë kushte tjera ku pacientët me sëmundje të mushkrive jo specifike, aty është tjetër sistem, do të thotë. Por tash derisa jam unë drejtor këtu, jemi Covid Center dhe rregull Covid Center normale dhe as që duhet paguajmë, duket se edhe në qendra të tjera, po flasë ju jeni një institut specifik se ju keni aty edhe smundjet e TBC-s, e kemi tuberkulozën, ku pacientët sa i përket tuberkulozit nuk i paguajmë ilaçet, nuk i paguajmë trajtimin. A janë të shtrejta sa e di, kështu që si po ja dilni dhe apo ja dilni. Po tuberkulozit ne kemi këtu programin preventiv, i cili është program i Ministrisë së Shëndetësisë dhe mjetet janë të siguruara nga Ministria e Shëndetësisë. Dhe buxheti jonë i klinikës i cili është i siguruar nga fondi. Se edhe një menaxhues nuk mund të funksionoj mirë nëse nuk e ndihmojnë ose nuk bashkëpunon me institucionet më të larta, apo jo, kështu që nuk di keni pas apo jo. Kemi prioritete, kemi plane, do t'i arxhojmë mjetet për do thot gjërat më prioritare, por pastaj do thot për gjëra tjera që i kemi pas në plan, nëse nuk mbesin mjetë, ato do të ngelin, do me thonë, pa të realizuar. Ashtu që bashkëpunimi me fondin edhe ministrin është shumë i rëndësishëm, të kemi mirë kuptim, të shprehim, të artikulojmë problemet e tona, dhe të tregojmë se jemi një pjesë në një sistemi i cili shërben të gjithve, ashtu që mendoj që në të ardhmen, do të thotë në të ardhmen do të kemi edhe bashkëpunim edhe mirëkuptim në shërbim të qytetarëve. Rregull, doktor, kaq kësaj radhe, eventualisht nëse keni ndonjë porosia apo ndonjë thjesht ndonjë gjë që ju flan në zemër e unë, ndoshta nuk mu kujtuat ju pyes, mund të jemi në po, faleminderit se u dije, jemi në shërbim të qytetarëve. Do thot jemi në dispozicion qoftë kolegëve ton, qoftë qytetarët të cilët dojnë të konsultohen nëse kanë nevojë, janë pozitiv. Jemi këtu për to, ashtu që tjetër porosi nuk kam të përmban. Porosi ju lutem për personat me smundje kronike të mushkrive, aq më tepër ata që janë me astmë. Shfakt bojnë tani se është problem brinderi të kënë specialist, më besoni, doktor. Se i përket të japë një... Normalisht për me mbrideri të specialisti, pra në thëmë shumë është më lehtë nëse shkojnë të këmjeku am, por tash kemi një kohë kur ndotja aerit është, do thot, e lartë, dhe të këtë kujdes, kemi një mod të ftoht, ku pacientat, ku qytetarët janë në hapsirat të mbyllura, ku më lehtë mund të infektohen, ashtu që të ruhen për grupimeve të mdha, të mbanë maska, të ventilohen, mës të harojmë këtë, të qilën gjamët edhe të ventilohen apsirat, edhe të qëndrojmë dhe do t'ja dalim, do me thonë, se i përket kësaj pandemie. Ne jemi këtu si institucion, si mjek, si staf mjekësor, në shërbim të qytetarëve. Shumë shkurt, se krejt në fund jemi, do kemi më duke të hendbol, nëse nuk gaboj, është termini tyre, mos të hy në termin, shumë shkurt. Presin apo jo shumë kohë pacientët derisa ti mirni dhe ti shtrinin? Jo, zakonisht... Se në shumë klinika pritet. Jo, zakonisht... Unë atyshta isha nuk pashtë, për nëryshet të infoja, ja, pritet. Jo, zakonisht është shkaku se jemi qender pranus, pacientët vinë, shikon nga mjeku, kryen analizat, pacientët në gjendit të rëndë paralemron, i presim ashtu që nuk kemi lejuar... Nuk e kemi tolovin para spitali, në më fondike, nuk kemi lejuar të kryot tolovi. Edhepse pacienta ka në bazë ditore, por nuk lejojmë të kryot të lovit. Shpresoj tjetë, ashtu edhe tjeni këto për gjitha ta që ka nevoj. Faleminderit, drejtore. Faleminderit, shikues të nderuar, kaq për këtë emision të sotëm, ne shikemi të në ardhshme, deri atëherë, mirëmbëjtje.